Ja ku jemi këtu në Free Fire, si që thash. Si jemi në videon tjetër, sot e keni pa. Në rregull, djema, jemi këtu në Free Fire. Ka ardhur sezoni, prandaj unë në Gold Nish. Platin 3, po tani jam Gold Nish. Si që shikoni. Në rregull, tani nuk e di se çfarë do bëjmë, shihemi në lojë. Pra, djema, ja ku jemi në lojë. Nuk po rrija dot pa ju folur ju edhe prandaj e hapa që këtu. Në rregull, shihemi në top, shpresoj të më falni që bësh kaq shumë pauza, po shihemi në top. Ku jemi në top këtu, djema? Po kemi një njeri, e kemi afër. Po do marr një herë armë, pastaj mund të iki me atë gjën. Nuk e di si e ka emrin, si a di fare. Po me atë gjën që filluan, do të them. Do të them. Njeri, mos, më duhet të iki. Më duhet të iki, çuna. Çuna, më duhet të iki. Pak më mora unë në plasma. Kun, që mos të kemi, dhe mos të ngelemi pa armë. Kje, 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 do të vrasim. U njeri, njeri, njeri. U mos, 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 më vrau, më vrau, më vrau. Më vrau, djema, më vrau, më vrau. Hilla ndej ka vetëm njerëz. Kam në plasma ku nuk është ndonjë armë për nga afër. Më duhet të ikje, duhet të shpëtoj. Nuk shpëtoj dot. Mos, mos. E hëngra. Okej, shihemi në lojën tjetër. Me sa duket shpëtuam. A ishte super budalla. Shpëtuam, djema. Shpëtuam, me sa duket shpëtuam. Ishte super budalla. Kam dhe ato aty që na vrau që parë. Jo, nuk na vrau, vetëm se na hodhi një bombë. Po s'kapi fare. Unë ika këtu dhe pastaj doli ky. Kemi shpëtuar, e ishte super noob. Budalla, nuk kupton të fare. Sa noobi. Ta marrim këtë. Okej. Të rregullues armorës. S'po e marrë, s'kam. Shpresojmë të mos vijë më ai. Kemi dhe 102 jetë, nuk kemi shumë jetë. Po djema, duhet, kur të marrë me të killë ta bëj, do shihemi. Po djema, më në fund e bëm me të kitin e gjetëm. Po tani më duhet të shkoj më po 20 ka mora gjatë ku po merre me kitin, mora dhe më po 20. Si të dini, si të din prot, më po 20 është super armë, apo jo. Në, shpresoj ta keni pa episodin tim të parë Free Fire me miq. Unë nuk e di kur do ta bëj episodin e dytë, por ju premtoj që do ta bëj sezonin e dytë. Okej, bëjmë çik pauzë, më falni për pauzat, po e kam të nevojshme me bën pauzë. Jo, i bëj kot për gjë, po duhet bëj pauzë, hajde. Shihemi ku të ndeket mund të jemi, pastaj. Atë ku të hapun, hajde, shihemi, shihemi shpejt. Ja, shihemi këtu sepse kot për kemi e hapa. Ke, nëse nuk e keni pa videon e parë, jo videon e parë tamam që bëra, po nëse nuk e keni pa një video që bëra unë, thoshte që cilin skin kam unë, duhet të keni juve. Unë nuk para që asnjë koment, po nuk ka problem, sepse ju që të shikoni këtë video, duhet ta shikoni tani dhe të shkruani koment poshtë. Kam 3 sugjerime për ju, po edhe pse kam shumë skin, po kam 3 sugjerime. Klan, Rafaelën ose Antonion. Njëri prej këtyre është ai që kam unë. Ju duhet ta gjeni. Duhet ta kuptoni nga stili se s'po më të mend, okej. Klaja është ai që ka grushtin, si që kam thënë më parë. Rafaelo dihet listator. Edhe Antonio i fuqin. Unë i kam këto tre fuqit. Këto tre fuqit i kam. U ka kështu që tre tjetër dhe kërpullave. Ok, shihemi kur të kalon ndonjë njeri. Ok, shihemi. Ja, u mërzita, u mërzita, s'po kalon asnjë njeri, po s'ka jem. Ka dhe 21 veta shpe. Nëse unë bëjmë booyah tani, e mund të vete e gold 1 më duket. Ashtu e di sepse jam gold 1-shi. Nga që më ra në më sezoni, erë në sezoni i ri, prandaj rash. Më ra sezoni. U, këtu bëjmë një pauzë, të ikim aty. Ja, erdhëm dhe këtu. Nëse ju e normal që nuk e dini, kam qenë një herë mu të kjo fusha, edhe mu të shtëpia përpara. Ka qenë rrethi i fundit, më duket, a rrethi i katërt, dhe unë mbjetova aty. Po më duket se më vranë, atëherë para se të filloj vitet, para se të bëjmë premieru, okay? Atëherë kam qenë unë edhe më duket se më vranë, nuk bëra do të booyah. Shkëm të shtëpia, shihemi që ju mos të prisni, shihemi me pauzë. Ja ku jemi mu këtu të kjo shtëpia, jemi dhe në danger pale. O, për ata që nuk e din, nëse këto bombat plasin të vrasin. Nëse juan të plasin, do të nuk duhet të rish afër. Po nëse ato kanë plasur nuk bëjnë fare. Jemi në danger, jemi në danger, unë kam mbjetu 100 herë në danger. Në s'do më ndodhë gjë. Ju thash, për ata që nuk e din. Okay, let's go. Këtu jemi në, nuk e di ku jemi. Unë kam shumë kohë pa lozur purgatory, prandaj po i harroj të gjërat e purgatorit. Kam shumë kohë pa lozur purgatory, vetëm Bermuda. Unë njëri shihemi afër njëri. Dhe ku jemi, gjeta një makinë, gjeta një makinë, shpresoj ta vras me makinë mirë. U më, e kam brapa, e kam brapa. Mos më vrau, si ka mundësi? E kisha mbrapa. Po ky që nga pro, më pas ka GM8, super armë. Shihemi në lojën tjetër, lala. Ja ku jemi këtu pra me shokun tim, që ma qoj mesazhin. Okej, nëse ju mendoni se. Oh, prit pak. Pse doli kështu? Oh, pse doli kështu djema? Po, si ka mundësi në për atë një? Jemi në kohë, la la la. Nuk e di si më vran djema, po më vran. Nuk e di fare si. Pas nuk e pash fare si më vran, po ja po shohim të shokun. Tani ju pas ka e hell kjo. Okay. Të shkon tani. E, pse nuk ecën? Okej, se i ngec që telefoni këtij se ka problem. Rregull djema. Thoni, a duhet të vazhdoj unë episodin e me miq, apo nuk duhet ta vazhdoj? Do të bëj një episodin e dytë, pastaj do ta bëj një episodin e tretë. Ta shikojmë. Në rregull, nuk e di që ka që ngec telefoni, po bëj. Po ky tjetri tash. Kjo do të të Katër. Se ky është pro. Në rregull, mos harroni like dhe subscribe. Koment po të vazhdojmë episodin e dytë dhe të tretë. Dhe bye bye. Like dhe subscribe. Skini s'ka gjë. Nuk e patë stilin ti, por nuk ka gjë. Bye bye. Skin mos e gjeni, mos u mundoni sepse është shumë i vështirë. Bye. Se haponi kurrë.